UÇK-ja t'pas ka hije, për atdhe po derdhën gjak. Po luftojnë djemtë e Kosovës, prej Drenice n'mal Gjakovës. Jepni traditat se edhe nëse nuk shkon vallëzimi, jepi zor se kurrë s'ki me dështu, kurrë mos u dorëzo. Me qaq sa ti don ki vullnet lufta se mundesh me arrit gjithka. Edhe për çdo festë që mbahet, vesh një veshjet për me përfaqësu, do të thonë, vendin Vendin tonë. tonë edhe traditat tona. Përshëndetje. Nga jeni? Unë jam nga Peja, por jetoj në Prishtinë. Unë jam Arta. Edhe ti jeton në Prishtinë. Era. Qa jeni vesh sot kështu? E kena pat program. Qa keni bën qatë program? Keni vallzu apo keni knu? Kena vallzu. A e Po njëkohësisht edhe kena knu. A e knojna qatë kongën që e keni knu? A e knojna bashk? Jo. Pse? Se po. Po. Jo, knojna se është që tash edhe në pragina të Shën Valentinit, të festës 28 nëntorit, jo po 17 shkurtit. Apo, hajde, cilën kongë e keni knu sot? Jo, në Oj Kosovë jep liri? Hajde. Jo, unë s'po knoj. Jo, s'm bleva. Hajde bashkë, edhe unë ju nimoj. Hajde. Oj Kosovo, Oj djep lirie, s'dun kush një një bajrak, UÇK-ja t'pas ka hije, për atdhe po derdhën gjak. Po luftojnë djemtë e Kosovës, prej Drenice n'mal Gjakovës. Po luftojnë djemtë e Kosovës, prej Drenice n'mal Gjakovës. Për atdhe nuk jam kale, Për flamurin kuq e zi, jam ushtar në UÇK, do t'i sjell vendit liri, brez pas brezin. Në këto votra jemi lartë sa krejt Evropa. Jo se në shojmo, një pllam toke. Ajde më re? I bot bot. Oke. Çfarë mesazhi ju kishte dhënë njerëzve për veshjet që e keni tradicionale? Ku e keni marrë këtë veshje? Këtë veshje e kena marrë tek Dita, OJQ Dita, e cila Jo qeveritare Dita. Oke. E cila do më thonë, gjithmonë sa kemi programe me shkollë, i morim veshjet ajo, po për ndryshe na vallëzojnë edhe në ansamblin tonë, e cila quhet Qendra Kulturore e Fëmijëve. Prishtinë, Prishtinë. Oke. Kur mujna me ardhë në Kosova Info dhe me pa për së afërmi programin se qysh i bani ushtrimet dhe çka bani aty te programi juve? Kur doni? Kur doni? Oke. Çfarë simbolizon kjo veshje juve sot? Kjo veshje simbolizon, do më thonë, edhe përmes ngjyrave, cila është kuqeze, e simbolizon edhe flamurin e Shqipërisë. Gjakun që u derdh për këtë vend, edhe që na e festojnë sot pavarësinë të lirë. Pavarësia nuk ka sot, po na e kena mbajt pak ma herët. Ma herët me shkollë, po ashtu edhe të hanën kena program në shesh.